Presidenti Bamir Topi dhe zonja e parte Uta Topi janë pritur në Vatikan nga Papa Benedikti XVI. Presidenti vlerësoi rolin e Kishës Katolike dhe shprehu bindje se Vatikani do të jetë gjithnjë në krah të përpjekjeve dhe aspiratave të popullit shqiptar për të bërë pjesë e familjes së madhe europiane. Nga ana e tij dhe ati i shenjtë ka shprehur mbështetjen e tij në rrugtimin e Shqipërisë për në BE në 100 vjetorin e pavarësisë. Në fjalën e tij Papa Benedikti XVI theksoi se Shqipëria dhe populli shqiptar me bashkëjetesën, harmoninë dhe tolerancën fetare është një shembull unik i evidentimit të vlerave më të mira paqëdashëse e njerëzore.